Jo, në veç për vazhdoj këtë ku e nali arbëri për mu, për javë japë një shembol, së dhja ose dhja... Unilateralisht ose të pritën dy palët? Në qëmë për qëmë me ta. A Asht... e bëri pytin, a e është më shumë për unilateralisht? Po që e? të se tha? Po dhoni për thomë ja një qëmë për qëmë një me ta. Oke. Okay. Mi gro. A di pse? Si se, Rambuja, si Rambuja, pa. si Viena, si gjitha këto. Dhe sepse është dë person që kanë bu marveshja, së kanë bu marveshja, ata i ndalë pjithu me dikur shtetë po, dikur shtetë ju, po është i treti që u konë atë. Ti kryjë punë të tuja, e qaj i treti tani e ka punën e vetë për me bu presion dhe ati. Ti mos o bë, a i s'pi bën, s'pi bëj aso, nëse ti pe prishë dhe venin tanë. Pa. Unë nuk po fulli vetëm për këtë qeveri, edhe për ato tjera të kejtë. Unë po fulli për Kosovë në total. E, për mu, aliatët e Kosovës janë 100% aliat që dhëtë mingu, nuk dhëtë nështë ta krejt me bot që a bojnë ata, po mingu, sepse pa që ata aleat, Kosova sëtë nuk ishte shtetë. Këtë problem nuk e ka vetë që Kosova. Së dhia dy vjetë bonit dhe i sa NATO. Pa aleatet e vetë, ka mujtë Turkije, Hungarija, Melu, që është ka dashën të dhe vene. Po i vyshin aleatet për me mujtë mi shty do punë për para. Pa dhe aleatet e kam pa po, atje që ka kris nukrajine dhe s'kam pa po, zhjidhe tjetër Kjo situata konteksti i ri i krijuar. Po çaj kontekst na ka kriju po, për më shtik Kosovën në Këshillin me Kosovë se kol... kontekst, e Evropës, sepse sot Rusia nuk është aty. Konteksti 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 i Ukrainës. Do duat të dalem, pak raportet e Kosovës. Edhe kanë parë ambasadorin me përçasjen e tij,